bash puna jote, iku. Iku, hajde. Tjetër pyetje. A fillom e fola unë me ty në telefon në WhatsApp? Ja. E, Në një Instagram, Çam po ke tash shkruar ti kam mu, vetëm çam ke WhatsApp. shkruar ti mu privat Prit, në prit. TikTok, çam ke shkruar, çam ke Pre, shkruar. ja, në WhatsApp, 30, 43 Jo, minutë. Po pse s'pi qet? Po e vdek, e Allahu, e Jezu Krishti, e Muhameti, edhe Perëndia, ja shërofs Zoti syt rrend. Që, e, është me keqja, me keqja Nëse është me ti bo unë be në Allah, Kam Zoti pyet ka për me bro. Dionisin, prit, kam Zoti pyet ka për me bro. Dionisin, e je lidh me Dionisin, më ke thënë jo, unë rrej E, total. unë me asnjë njeri në TikTok nuk jam e lidhme, unë që 6 vjeç Po e jam në rregull, TikTok. shumë ke thënë. Kur një Atëherë, prit konin që më nuk ke boti. Prit, nuk prit, e që më kom ke po, o ti djal, Ja, o ti prit këtu. djal. Më ke boti mu kështu. Unë jam të të pyet. Më ke thënë ti. Okej, o Mojsi, pse çka kam të keqe në profil? Unë kam thënë ish. Naj, ka që na kemi fotografi. bo shaka se me Rudjanin, me i kem, jo, nigam, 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 nigam. Kam thënë unë pra, të thënë që je vajzë, kështu që kujdes. Nuk është mirë me këto, se Po, në rregull, rre këtu, shif si doli mohabet. Na kam thënë. Veç femra Okej. shkoni, për çka i shani se kuptoj. Rre më pra këtu, po mos ik ma larg. O, unë më fal. s'mirna- Po mos ik ma larg. Rre këtu, tani, rre këtu. Rre këtu tani. Që? Deri aty je në rregull. Te kam thënë unë ke nënë fëmish, mos posto kështu foto se dukesh keq, pastaj ta menoj. Okej, më ke Po. thënë. Ke drejt o Mojsi, më ke Po, thënë po, çfarë ja, foto. është e vërtetë, më ke thonë, po mos posto video, e kom thonë, është puna jeme, pse mos me postu, thjesht une, Atë postu, ju marr ma atë krim shera për vite momentin e tuja kur janë, po unë. Okej. kom thonë, jam i rrjeteve socialeve, Okej. njerëzit nuk më njohin për E, një të TikTokin, gjuhë, po po njerëzit ki. më njohin, Më ka edhe thënë. që ju marr ma aktrim, nuk jam njohur veç te Rregull. TikTok, po ti djalë, edhe të kom thonë, Në s'kom rregull, nevojë me fshi se unë rregull. s'kom foto të dridh Rregull. bythën, s'kom Okej, foto deri këtu thjesht, në i kam foto që para kamerës si çdo femën që mundet me kthy sa të Okej, pak, edhe deri- është shumë gjë normale, Po, edhe po, veshjen e po, kom tani. qysh, unë e kom qef. Rregull, rregull, rregull deri këtu. Po, këtu je në rregull. Tani prit. Unë të shera videot që nuk i kishe ti mi moj në TikTok. Shato. Ti shera, Po, mi ke, dhe po, mu ti po, okej. po, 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 I mi ke, heshe ti po, një mi ke 10 shem, njëherë. Ke thonë, pse s'pi heshe ta? Prit, ti i ke pa hesh një 10, pastaj kur u zune me mu i vune prap. Në rregull, i heshe ti. Qyr, foto. po, hajde. Po i ke pa hesh ti fotot për kryt nënës, i ke pa hesh. Ja, kurrë njetë, unë e video, Pasha, kryt e familjes. Video, video. I ke pa hesh, pa është gala, më janë kretë dëshmitare më ato. Kanë qenë kretë më 4 vetë. I heshe. Edhe ti, unë nuk të shkrujta as të hangsha cicat, as Ja, du me ja, as se du e me di shumë bake. që kemi fol. Naj, kom thonë Po më çka shkove të unë rre nuk Klevin jam, pra ti? nuk jam femën që degenerona, rrene nuk jam Klevin femën pra që ti? shaj, nuk jam femën thjesht unë jam hi A, për sene a të mia shikon në pra, po pse TikTok. dole ke Nuk Klevin jam një në më marrë me këto dallavere, me këto sene, me lip mashkuj, me Okej, shlip në mashkuj. rregull, Se më okej, një me në lip rregull. mashkuj këto, o më si. Ora në rregull. Pse dole ti ke Klevin duke i thënë ka shkruajt mundësia shiku më ka sherë. Jo, kur ja ke nis, ja, qyre, kur jam hi me Klevion, unë e kom pa një video që ti mua më ke shajt, edhe më ke thonë, kjo ma ka bo kështu, Kam shajt kjo ma unë, ka bo kështu, kjo më ka kur lu. një drejt e Kur mu. e lus unë në ditë Kam keni sotit, pa kur që unë ato njet, shana ja shpresën. kur e njet unë një mashkull se kom lut, ju në TikTok, se s'ka Jo, ti mu shans. më ke kërku mu Po, lidhër, unë e njoh vetën në privatësi se çfarë jam. E njoh vetën në privatësi çfarë jam. Ja, ti më ke kërku, po s'kam pranuar. Jo, e, Nuk s'kam ani ku, shakur. për çka po të kërkojnë ty ti në Amerikën e këto, a? Më i zi mos Ke thënë, hajde se më tako, po, njerëzit është edhe aba qeshin, a? As me të sha nuk kam sha unë. Njerëzit që I ke ti. shajt, ja, moj sim ke shajt. Edhe Po, unë i kom bjek, ai miu thonë, për ditë, kur a më kam hi me përmendur? gangon, kur më hi me Klevjen, Kush veç është ja kom ganga, tregu me Klevjen, mesazhat. kush është Ja kom ganga? tregu, ja kom kthy, kam, do me thonë, telefoni, kom thonë, lexoni. Veç mesazhat që më ke shkrua, kaq, as unë ty s'kom sha, as unë s'jam person që shaj, as që Është me mesazhe është nishe as këtu. nuk më Ja, intereson, ja, ti the, më ka shkruar, as nuk më intereson, as nuk më intereson me shaj Jo, më dikonin, mshite se as kesh mu unë jam në shumë e publik aty, më. pastër me veten teme. Ore vajzë e dashur, ti më shite mu, kesh Po, në publik unë aty duke s'qita thënë, kur gjë, po, qyre bre Mojse, po, edhe ti pa ta qit mesazh, ti je mashkull, po Kush, me pranu po kur me kam thonë, po, shau e kom më shkru, ty? e kom shkru se është femën e mirë, pik, çka E, keni po marrë ke me re, këtë po, ty Amerikë, kam se me re, demek, vaj. Unë s'pe lu se kënena maroni Ku të i kam shkru. re ta mbyllim shit muhabet se s'du mu uzan me gra. Po, qyre, mu vetëm çka, që Ku i më kam nuk re më ke intereson klevje që këto. atje? Mojse, Po, bish, se o e ku i kom kam një re termin, që e atje po ke do më ma hup klevje? terminin, Mojse. Një sekond, tu i kam re që atje ke klevja, tu i të vërtetë. Jo, s'kom rejt, mu unë i qit kom, muhabet. mesazhat kanë dalë. Mesazhat Kër kanë dalë, mesazhe s'kom është. rejt. Që më ke Fotografi shkru, tuja, mo. Mojse? Po fotografi tuja më të kam sherë. E, Mojse, një gam, Po, se një më gam. the ti, ma, a Qyre, mu pranove nuk më ti që- interesa, mu nuk më interesa që thojnë Ore, njerëzit, çuna, a jo e pranoj luti, kjo jo këtu, se a luti, pranoj se jo unë e çuna një këtu vetën që- çfarë jam. Një sekond, në Unë rregull ti jo ma vetën mirë. çfarë jam, ama Po mi çuna, qitë a, pranoj senet, këtu kur e çuna njeri që është ta- familjar, njeri është familjar, e mi qitë senet. Oh, Edhe Klevjo ka rrejt, thojke, ma, ej, para mino, e meshit një sistem, e meshit një sistem kur unë jam da para 14 viteve, e meshit një sistem që as Në nuk dini për muhabet. jetën teme që ka është, TikTok është që 5 vjet a 6 vjet, ju ma meshit mu Rregull, tani nale, në nale përgoj situatën teme që Nale. ka ndodhur para 14 vite që kukush nuk e din, Okej, as kush është, as te ka është, as pse Jo, ju unë do, e as di pse rreth e ju do, motrën, unë e di të tona. keni rrejt. Tash ti kur je Mund ta hi, kontrolloj këtë biografinë për një sekondë. Jo, kur s'munish, kur, hiç, s'ka shans. Pasha kryet e familjes të Pasha gjënë, kryet e do ta familjes do së pa- shans nuk i. Pasha Okej, kryet e në rregull, familjes fitan. së shans nuk i. Tani gjëje tani, vetëm gjëje. Mu që ka mu më ka prej ka ku mundësi konë me që ndroj je sekonda hin live, jo, Mujsi, a ka mundësi edhe me ke ndroj rrejt sekonda? për diçka që shans s'kam nuk ka rrejt se asnjë njerëzit që gjë. jetojnë në Zvicër e din. Njerëzit Tani që një jetojnë në Zvicër, sekond. kur ti bë Mu dikujt shokët aty e tu ma diçka kanë keq, shumë, ti nuk vaj, rrejt shokët e mirë që tu. shërriun e lirë. Po shokët e tu më kanë çu. Jo, po ti, qite, po mos rrej, që kjo është shokët e tu ma kanë Jo, qutë nuk s'ki ta kur nxjerr gjopi unë se ti meje. të lëmën policinë, Ti edhe unë kur nuk bëj gjopi pa meje. Po ti Ilirian tani, aty ta shi grun ty Iliriani. Tani në pak ti. Po, du nuk mundesh me rrejt me thonë, o shku, Ora, o pse të shku- dal o nga i shku muhabet? na- Tani na- ka rreke o shku muhabeti i Klevjes. Ç'aty Qa po di unë në për hotele, e kam myt njerën, e kam myt Kush burrin, ka e thënë, kam mo? marrë parë. Çka Jo, jam jo, këto jo, sene, s'kam më thënë kanë unë ardhur me ata. kesh, qa ke Jo, jo, fol. unë kam thënë kështu. Si më kanë shu gazetën ata, kam thënë çka Po ka qenë që në gazetë, s'kam thënë gazetë, këto. po menon ti që Zvicra po m'le mu të lirë, e po m'le me përparu mu njetë unë për mys njeri, Jo, ke jem proces gjyqësor. edhe që një gam, edhe veç diçka du me thonë, edhe kur nuk ka shans Zvicra me qitë kësi. Okej, tani në rregull, fiton ti. Tani do me ngjoj minutë? Dosh me Jo, thonë, pranu falët me vetë. shpres, A ka mundësi me ngjumër? për audiencë kom mundësi? rrej diçka. Tani në gjë mua. Edhe pajtohem o vlla, ti më punton, Okej. unë pun teme, Okej, s'kum bo gjë gjë, tani. as nuk më ke bo gjë. Okej, në gjë. Po nuk tani. ban me rrejt në publik për audiencë, Okej, është në rregull, marre. E tërheq unë ata për punën e hotelit. Tani në gjë ti. Ti e pranove vetë se më ke thënë, po Ku jam la? jam familjare edhe më ke thënë hiq fotot edhe kështu, e vërtet. Tani si gjini femërore, unë të kërkoj falje, i në punë tane mos ma zë mu emrin. Mojsi një gam. Une, kur ta Ma kryj zë mu terminin, emrin e mam kam për një live, termin- unë E kaq kam di me një termin, një gam, e kam I një termin. vajz, ti e pranove vetë, the vetë. Jo, një gam, po, që e pranova kam marrë- vetë, një Po, gam, po, e Mojsi. pranove, e pranove. Një gam. Jo, Kur na ti lezoni, tani live- do më gjësh mu, se ti nuk më gjën. Tani, kjo e pranoj o çuna që tha, po është e vërtet, o Mojsi, më ke thënë, ishi fotot që jam nën fëmijë, e unë i kam thënë për të mirën e vet. Sherë më ka thënë kjo, mi pranu, tani unë të kërkoj falje si femën, ik, miru pafshim, shif hallet e tuja, mu mos më përmend më për live, je në rregull. As kam punë me ty, edhe sa hape zanin tani, sa për më thu mu hajde në Zvicër, hajde këne, unë për kryt nënë zvi para derë shtëpisë, po jo grave, burrave. Edhe kaq. Kaq e vajzë. Hape zanin, se ke zanin e bllokum, edhe i. Hape zanin. A, okej, një gam, Mojsi se për një me e kam një termin. Kur të hi live, bënu djali mirë, nuk ki nevojë me shajt, edhe Jo, mune nuk mi shaj sharu ma, po senet, të se nuk e ti di a muj me ty mi kam sharu punë senet, ma se me ti ty, prapë mi se u prapë pafshim. kamuflon, po në rregull, është kur të hi live, Po, mos i rren Mune njerëzit me se fol ka si ka po dhënë po Zoti si njerëz. Shika. Okej, të Një lutem. gam, jo, mune Jo, me mos hi e rren. live, edhe me bisedu si njerëz të ri, Okej, mirë pafshim, kaq. As unë nuk shqetësoj më. As kam shqetësuar më. unë nuk shaj, Unë gjë shumë. se që ti unë shumë shajt, unë nuk shaj, se s'du me shajt, s'jam E, asë mos si pa nivelit me viktimin shajt, tani. edhe Jo, flasim viktimin tim si ke njerëz. sha, mund ke sha mes 2000 vetëve me Klevjen atje. E kupton? Po Mojsia, pavarësisht se ty Klevjet ka pru vetë, se kaq të themi. Rase trona me atrona Ka edhe pru kurrë Klevjet, njetë nuk ka jam pru viktimizu se s'jam person që viktimizona, jam shotë e galic, jam njerë që kom kalu shumë kam sene ba, në jetë ma edhe i kom përballu si burnesh. Ti burnesh, Okej, ti dale. mund kom Më ke unë në publik. kalo mirë, po të gazë si që fol. Se. Po çka kam fol më, çka kam bë më? Ata kam lyp në privat. Në rregull, më si Jo. jam që tash Atë kam bërë një gift, jo, atë kam shfrytzuar Mojsi, për o, familje. që tash në 4 ora seriozisht kam termin. Kam termin si Okej, në rregull, ik të shnet, mirë pafshim. Po çuna, tani, a pranoj o çuna? A pranoj se tha, po është e vërtet, kam fol me ta në telefon, që ashtu si thot Mojsia që nuk rren kur, edhe po është e vërtet, i kam thënë unë një nanë fëmish, është turp, mos nxjerr fotosh ashtu, edhe kjo ka pranu vetë në telefon me mu, ka thënë po Mojsi ke drejt, edhe e pranoj edhe këtu, në rregull. Edhe këtë, që mi ka dërgu, më ka thënë cila foto nuk të pëlqen, Cila foto nuk të pëlqen? I kam thënë o Xia qato, i kam folë si njeri me thënë drejtën, nga që e pash gru të martume, jo të martume, po kështu me fmi, i kam thënë hiqi fotot. Edhe, po, më ka thënë cila, ja kam sheru. Ta i përdorin për famë me gjikri. Unë jam pederast. Po më sill grun ti, e po nuk ta shiva 10 orë më kam, mu më vraft Allahu. Si si thot kjo? Don't tell nobody you talking with the ladies in private. I don't. No, me, she. Ajo ka thënë, s'kam thënë unë. Unë s'kam thënë kurrë se kam folë në privat me këta. Kjo ka dele ka thënë, kam folë me Mojsi ke Klevja. Unë se ka pa ditë kërkushë. Se kam thënë unë. Don't tell, shi si vinë të kurva, ti Mojsi, ti Mojsi. Si puna asaj lindës, ti Mojsi, ti Mojsi, ti më. Mo më rruni karin, mos ka pjell nane në njani, shto se më ka pa karucin. Mos ka pjell nane, shto se më ka pa, ti i tha një gruje shqiptare të hangsha pjellin. Të hangsha, s'ka pjell nane, unë ju fus karin goju. O rëpshira, ju një pedofila. Eh? Janë mënu do vajze se janë të pashtu në live, me më pa në një fotografi e kur nuk kam pranuar. Ha? Të më hani karin more, po jam clean. Unë nuk i shi gratë shqiptarëve. Unë nuk i përdhonoj vajzat shqiptare, unë nuk i shes gratë shqiptare, unë nuk i shej karucin grave shqiptare, unë nuk ja u lyp fëmijëve në privat, unë nuk ja lyp grave të miletit, unë nuk i përdhonoj gratë e miletit të shkatru familjet shqiptare. Unë dal total karin, rëpshira, ju jeni bythshira, diskriminues për vetit, mani karin. E? S'keni ku më u kap tani, e të mani karin. E. Po, më vje kesh, mirë e kesh, i kërkoj falja asaj edhe fëmijës vetë. Se e shkreta ka i fëmijë. Se s'kem shef mi ra më qaf tyne se kanë fëmijë. Them drejt është shumë. Rëp. Ne i kurvë që s'ka fëmijë as i gja, është rozbije, po shto se janë me nënë e motrë. Mund t'i them me nerva 2 minuta, po mas 2 minutash penohem. Shëto se kanë fëmijë çuna. Se mirë e kesh, ka lindë shumë, e ka beku i madhi Zot, e ka pru i fëmijë më jetë. Rëp, ja u them drejt, më vje kesh e çuna. Mund t'ja them me nerva, minut, po ma vonë penohem. Rëp. Kurse jo bëth shira tjerë ma merrin gojë ju shkërdhata. Ose do pri Anglie që atë ju nja u shi fytyrën, nja u shi gratë mrena arë bëth shira muti, ha? Ju që shëni karucin femnave. Unë si kam shu ku i karucin, ër. Unë s'kam zanë kur dashnore në TikTok, as njanën. Unë çdo femën edhe që kam folë në privat me ta, i kam thënë ke kujdes, mos u shnjerëzo. Jo, gjvishu lekuri si që bani jo. A, motër shira. Motër shira. A? Se si flet si gojars, bili, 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 bili. E motër shira. E shkoni kreto që una ke profili jep, bani share se se videos Albin Kurtit me gjithë se kështu.